Shiu nuk e pengoi Edi Ramën që për vitin e 11 të vendos të ndafilet e kujtesës në vëndet ku uvran 4 protestuesit e thirur prej tini në demonstrat kundër Sali Berishës dhe Ilirmetës. Pasi përcolli familjarët e atyre që sot mbajnë statusin dëshmor të Adheut, Rama foli me ndjekësit e tij në Facebook, të cilëve ju kujtoi përgjegjësit e 21 janarit. Në fakt, fajtorët e vërtet, pra ato vrasje, gjenden njëri mbi fajtorët e atij revolucionit që synon të marri shupin, dhe tjetri pas dyerve të blinduara që synon të mbajë bravën e shupit. Të pakënaqurve ju thot sot diçka me krenëri. Ne kemi shlyer atë pjesë detyrimit që na takon në raport me dëshmorët dhe 21 janarit dhe këtu e kam fjalën për reformën në drejtësi. Për herë të parë në historinë e shtetit tonë, e ardhmja e drejtësisë nuk është bluz, edhe pse sot mja nuk është roz. Beson se është afër dita e rigjykimit edhe për 21 janarin. Sot është rihapur gërdeci, është rihapur një nga dy vrasjeve shtetërore. Durim dhe unë e bindur që më herë se vonë do të vidita që gjukata do të thot jo, 21 janari nuk është gjukuar. Njëriun me blok që ishte dhe arsyeja e protestës e 21 janarit e bëri president, por nuk ndalet së thëni se ishte i detyruar. Si prisni që Ilirmeta të përgjigjet për 21 janarin dhe çfarë mund të bëjë tjetër Ilirmeta përveç se të shpërndaj dekorata? Lajmi më i shpejt në celularin tënd.